festën e bajramit. Ju presin zbritjet më të mëdha në vend. Në Viva Fresh Store. Baklav do të tepsi 7.99, tortë të vogël 2.39, sheqerpare me arra 1.99, lloku me arra 1.65, pralin 2.99, arre qëruar 5.99 cent, nisështë 99 cent, margarin italiano 29 cent, çokoladë përzieri 1.19, kakao pluhur italiano 22 cent, kokos pluhur 22 cent, pudding kenton 17 cent, shlak 35 cent. Gëzuar festa e Fitër Bajramit.